Sektori më i rëndësishëm në vend, sektori nga ku varet jeta e qytetarëve shqiptar, është zhytur tashmë në një korrupsion të thellë dhe po qeveriset sot nga klientela dhe interesat financiar. Edi Rama çdo ditë po ulëret për informalitetin, por shihni se çfarë ndodh në sektorin farmaceutik. Drejtoresha e Drejtorisë së Farmaceutikës në Ministrinë e Shëndetësisë, ajo që në fakt duhet të kontrollojë cilësinë e ilaçeve dhe të bëjë politikat e sektorit farmaceutik, ka ngelur dy herë në provimin e shtetit. Pra ajo nuk mundet të ushtrojë dot profesionin e farmacistes, po ama është bërë krye farmacistja e vendit fal lidhjeve të dy fishta nepotike, lidhjeve politike dhe financiare. Ky është një informalitet skandaloz që ndikon drejt për së drejti në jetën e qytetarëve.